Po e shohim që kjo qeveri është e pushtetit dhe jo e shtetit. Kjo qeveri po shihet që e ka zhurmën shumë të madhe, e punë të kërka, zhurmën si tupan, e punë aska, dhe njëkësisht po shohim se po ka kohë që shkon të fushata në Shqipëri, vendin të mshelë, dhe mos të merët me detyrat prioritare, qasja që ka ndohë jave të funit, tregon që qeverisja është duke ndodhë qka i shërbejnë pavolin dhe ju me një plan i cili ish dashtë dhe shumë herët për shkak se tashin 2 muaj me inkur qeveria i kur zhjetë ka përfundu dhe është dashtë që tjetë këj program që është kërku për gjitha qeveri. Për aliancën për anëmërin e Kosovës janë 4 tema jashtë zakonisht të nësishme që dhinë në program. E para ka të bëj me energji, pra në asni formë, në asni mënyrë, nuk guxon të rritet çmimi i energjisë. E dyta, ne kërkojmë që në atë program të vendoset saksisht miratimi i ligjit të pagave që krijon një barazi